Calo. E aí, que fala? Já foi pra sair gente. Puxa, volta, Daniel. E lá, galera. Po, ja aty ku dole? Daniloja, nasz. A frok te nga mua. A, të dhe të tjere. A se si stelu, se si lejt ati e vje për njerës. Se ka e vera, ka gjera, mos, a shu, kujdeset. Komandant. Nie da się pomagać.